feja islame jo as nga kaluarën, as sot, pas në të ardhmen, nuk është imponuar, as imponohet, as do të imponohet. Zoti kërkon prej neve, kërkon zemrën, nuk kërkon qafat tona. Ne ka pajisur me lirin e përzgjedhjes. Zoti i gjithfuqishëm na ka ndaluar neve me përdor dhunën, sepse unë mendoj që vendimi i të parëve tanë për ta pranuar fenë islame ka qenë një vendim burror. Disa po mundohen me na bind neve që ne si shqiptar e kemi pranuar si fenë islame me imponim. Hajde të nalim pak, logjikojmë pak. Pse vetëm shqiptarët e pranojnë fenë islame? Në kuadër perëndimit osmani ishte pjesa ky Ballkani perëndimor që quhet, ndoshta edhe më shumë. Dhe pse pikërisht vetëm shqiptarët e pranuan me dhunë, me imponim? Shtohet pyetja. A ka pas imponim? Nuk ka pas një shpat prej qeliku. Sepse askund edhe studiuesit më të mëdhej që mirën, orientalistët, studiuesit që mirën me studimin e islamit, që janë edhe jo musliman, askush prej këtyre, gjithë ata që janë serioz, askush nuk ka deklaruar që Islami është prap fenë me shpat. Nuk ka patur një shpat që na është vendosur neve si popull shqiptar mbi qafa, sikur se kur i vendoset thika delës kushon te kasapi, nuk ka pasur një shpat tillë që na është thonë ose pranon e fenë islame ose i shkon koka. Këto janë të pavërteta që na kanë thënë disa historianë tanë, të cilët kanë dashur mundohen me na bind neve që kjo nuk ka ndodhur. Edhe unë e them shpesh edhe thonë, pse neve shqiptarët, po pse serbët, pse grekët, pse maqedonët, pse malazetet, edhe ata ishin të sunduar prej osmanlive në fundit, e kishin pak a shumë njëjtin fat, pse ata nuk e pranuan fenë islame? Prandaj unë gjithmonë kam përthirrje dhe bëj thirrje që të kemi kujdes. Pranimin e fesë islame nga populli shqiptar mos ta konsiderojmë një akt turpi, mos ta konsiderojmë një akt, një veprim ligështie, që jemi ligështuar, u ligështuam, domethënë një qëndrim i dobët karshi osmanlive, sepse atër po bjerë që domethënë ne si popull shqiptar, ne vazhdimisht flasim për trimnin, dhe të tjerët, populli tjerë vlesën që populli shqiptar është një popull trim, e luftarak dhe kështu me radhë, dhe në anë tjetër kjo nuk shkon. Ose jemi një popull, kemi qenë populli më frikacak i Ballkanit dhe nga Afrika kemi pranuar fenë islame, ose kemi qenë popull më hipokrit, ose popull që kemi qenë një farlloj që e shef për interesat ngushta, për pak interesa e shtet edhe identitetin e tij, edhe unë mendoj që na të tillë nuk jemi, se nuk është populli shqiptar i tij, sepse si popull kemi shumë vlera, bile shumë më shumë vlera se shumë popull që na rrethojnë neve, edhe që jemi këtu në pjesën e Ballkanit, ose për ndryshe, ose kemi besuar nga, meqense jemi popull që nuk na shtrohen me lehtë, atë nuk ka qenë pyetje nështrimi, imponimi, por ka qenë dëshira, sepse ky popull e kanë pëlqyer fenë islame, i kanë pëlqyer